Socialistët i vënë afate Partisë Demokratike për të përfshirë në procesin kushtetues. Pas shtyrjes së tryezës politike të 31 gushtit për kushtetutën, të thirrur nga Berisha, duke se rruga vetme për miratimin e kushtetutës mbetet parlamenti dhe më pas referendumi popullor. Në lidhje me këtë çështje, sekretari koordinativ i socialistëve Gramoz Ruçi shprehet: Nuk mundet të tolerohet çdo lloj shtyrje. Kësaj tavolinë do të thotë shtyrje për kalendar greke të diskutimit në rrugë institucionale të kushtetutës shqiptare. Nëse PD-ja nuk do të jetë e gatshme për të ulur në këtë tavolinë, ajo e ka kërkuar, neve jemi përgjigjur ftesës së saj, atëherë kushtetuta, projekti i saj do të ndjekë rrugën e institucioneve. Me sa di unë, komisioni për kaq është i gatshëm ta depozitojë atë në parlament, ka qenë vetëm ftesa e PD-s që do ta shënde këtë, dhe unë mendoj që brenda 15-s drafti kushtetues do të jetë në tryezën e deputetëve shqiptar. Kështu që nuk do të ketë tolerim për shtyrje pa fund të diskutimit dhe miratimit për kushtetues.